Përshëndetje të dashur teleshikues të Radio Televizionit Shqiptar, ja ku takojmë sërish bashkë këtu në stacionin Roz me mua Krisën për të folur dhe për të diskutuar për një ngjarje e cila le të themi na ka të mbytur të gjithë së fundmi, skandali i bujshëm i Prince Lekës dhe Eli Azaris, një ngjarje e cila le të themi ishte e papritur për të gjithë publikun shqiptar, një përplasje fizike mes të dyve ka ndodhur dhe thuhet se shka ka ardhur pasi princi mund të ketë dhunuar i zhvjerin e ti, mirë po gjithashtu thuhet se në fakt i zhvjeri mund të ketë dhunuar dhe princin, një ngjarje e cila është ende e pas zgjidhur dhe nuk dihet fakt se çfarë ka ndodhur realisht mes tyre dhe sot do ta diskutojmë së bashku dhe un kam të ftuar shumë special si gjithmonë, kam Angeli Dikollin. Angeli, falenderoj që erdhe këtu në stacionin Roz. Si gjithmonë. Kemi Silvana Vushati. Silvana, faleminderit e dashur dhe Sara Bileli. Faleminderit për ftesën. Faleminderit që erdhët. Si e pritet këtë lajmin e themi? Menduat se mund të degradonte deri këtu situata mes princit dhe Elis? Ishte Krista një ndërlajme që ka qarkulluar masivisht ditën e djeshme, në për media, nuk ngeli media pa e komentuar dhe gjitha portalet janë marrë djegë, do më thënë është bërë një vrull i papar dhe ka shënë vërtet një ndërlajme pa diskutim më të komentuara ditën e djeshme. Vazhdon tjetë me të njëjtë atë ritme edhe sot, rasti konkret, flasim për Princ Lekën dhe Elia Zarin, një ndër çiftet mbretëror, do e thoja, më të komentuara. Dhe më pas skandalin që është parë ditën e djeshme, do më thënë në përplasja konfrontimi fizik që ka patur pikërisht Princ Leka me Vjerin, dhe më pas edhe me Elian. Kanë shkuar më pas deri në një ballafaqim që ka shkuar deri në seancat, deri në pjesë policore, do më thënë, ka shkuar deri në polici, nga të dyja palët është marrë një urdhër mbrojtje, si nga pjesa e princit ashtu edhe nga ana e Elias, është marrë një urdhër mbrojtje. Po. Silvana? Nuk e di pse unë jam gjithmonë ku ka sherrë. Seriozisht? Mendoje se mund të ndodhte një gjë e tillë mes të dyve, duke marrë parasysh faktin se janë dhe imazhe publike. Një çift i cili ishte në qendër vëmendjes. Është turpshme përderisa thot princi. Nuk ka kuptim më princin në Shqipëri sepse nuk vlerësohen për principat, por që është turpshme për figurat publike që t'japin mesazhe të tilla, është më mirë një ndarje në heshtje dhe secili në punën e vet sesa një dhunë e tillë. Çfarë spret pastaj nga njerëzit e thjeshtë kur ti shikon një princ që bën veprime të tilla? Por pse erdhi tashmë edhe ky reagim i Elias pas kaq shumë kohësh? Mendon se ajo ka mbajtur kaq shumë i lehtë tashmë për shkak të gjithë situatës që ka ndodhur? Kjo besoj ka një kohë gjatë, nuk është vetëm sot që plase, por do ishte është ndoshta ka qenë larg mediave. Sot ka qenë ajo e fundit për t'i dhënë atë mirë atë plasën e rashpër. Po. Sara, kur je një vajzë e vogël dhe rritesh me televizionin, me imazhe publike, me figurën e një princi, për ty imazhi i një princi është ai djali perfekt, me kalin e bardhë, i bukur, i pastër, i dashur. Dhe pastaj kur rritesh dhe shikon imazhe të tilla, si është e vërteta thua, realiteti. Shkatrohet komplet imazhi që mund të kesh për një person, dhe në këtë rast po flasim për një princ. Pra një person që pretendohet të jetë modele. Princi është jashtë të thënë. Përderisa ai sot vazhdon quhet princ, ka një post, le të themi, një post që duhet ta respektonte, është një post që nuk funksionon, nuk ka asgjë, nuk ka rëndësinë ti si princ, por emrin e tij e ka akoma dhe është. Kjo është gabimi jon që ne gënjejmë gjithmonë nga emri. Pra jemi Silvana, wow, kush është Silvana? Supozojmë duke kapur veten kot. Por jo, nuk duhet kapemi nga emri, por nga ato që ai ofron, nga ato që jep. Ja, kjo është shumë ndulli pra një princi, çfarë do të themi ne sot? Pikërisht pra këtë ofroj sot, dhe është pak e turshme, këtë po them shkatrimi, një imazh që ne kishim për atë. Absolutisht asnjë person nuk është perfekt, pavarësisht statusit që mban. Por në sytë tonë, ai pretendoheshe të ishte shembulli, të ishte modeli. Dhe me këtë skandalin, çfarë mund të presim pastaj nga të tjerët? Fillimisht në lajme qarkulloi më njëherë pjesa që një ditë para se të zbuloi lajm, pra me 5 mars, princi kishte shkuar në Spitalin Nën Tereza për të mjekuar plagët që kishte marrë nga sherri fizik, nga konfrontimi fizik me ish-vjerrin e tij. Pasi thuhet se ai e ka goditur me një armë send fort, një send druri, mos gaboj. Më pas ky është vetë mbrojtur dhe sherri ka ndodhur te para vajzës, Geraldinës. Gjë për cilën kjo është akoma dhe më e rëndë, duke qenë se princi gjithashtu ka dalë dhe me një deklaratë, është një deklaratë në fakt që unë dua ta gjej edhe ta komentojmë, që ka bërë të ditur këtë. Pa. Nuk e di nëse mund ta lexojmë këtë deklaratën.
është shprehur konkretisht kështu, ka deklarata e princit që ka dhënë përballë oficerëve të policisë. Ka qenë ora 15:20 minuta në banesën time, thot princi, në rrugën Murat Toptani, rezidenca e familjes numër 6 Tiranë, për të takuar vajzën time të moshës 3 vjeçare, që bëhet fjalë për Geraldinën. Pasi me ish-bashorte Nelia Zogu jemi në një proces divorci. Unë fillimisht jam takuar me shefin e administratës soborit, shtetasin Syl Mul Osmanaj, të cilin e kam pyetur në lidhje me një dollap që ishte boshatisur në kundërshtim me marrveshjen, që më pas unë i kam kërkuar Syles të më shoqëronte tek vajza ime për të takuar, për të cilën me një marrveshje për zgjidhje martese kemi rënë dakord kështu me ish-bashorten time, thot princi. Unë jam gjitur si për së bashku me Syle dhe kam gjitur vajzën time 3 veçare Gjelardina Zogu, e cila ka qenë në shoqërinë e gjyshit të saj, shtetasin Gjergj Zaharia. Në këtë moment, unë kam përqafuar vajzën time dhe shtetasin Gjergj Zaharia ka filluar me të më flas me fjalë fyese dhe kërcënuese në drejtimin tim, duke më thënë, ti duhet të ndërosh rrugë kur të më shikosh mua. Reagimi im përpara kësaj situate ka qenë duke u drejtuar Gjergjit që të mos më ofendoj dhe kërcënoj, sidomos në praninë të vajzës, dhe i kam kërkuar që të largohet nga dhoma. Në këto momente situata ka agravuar, shtetasi Gjergj Zaharia thot më është afruar duke më shtyrë dhe goditur me shkelma tek këmbët e mia. Reagimi im ka qenë vetëm mbrojtës, por Gjergji ka vazhduar duke më goditur dhe grisur xhupin, si dhe ka marr një send të fortë, në rastin konkret ka qenë një statuj druri. Dhe pas saj ka ardhë dhe reagimi i Gjergjit që është shprehur që unë jam një burri moshuar dhe nuk mundem të godas një mashku. Në moshën 70 vjeçare nuk kam. Që mbi të gjitha është dhe më i gjatë se unë, 2 metra më i gjatë se unë. Tashmë ju ka hedhur poshtë. Ju mendoni, besoni që ai mund ta ketë nisur deri diku sherrin Gjergji, po më pas ka agravuar. Duke ditur dhe mund të jetë nga çfarë princi? Po, duke ditur nga çfarë është përfolur në media, edhe ne personalisht e kemi përfolur dhe herë të tjera, duke ditur këtë pjesën e përplasjes që ka pasur princi dhe princesha, besoj që si prind mendoj që mund të ketë pasur vërtet një përplasje me princin dhe mendoj që edhe dhuna mund të ketë filluar nga vjerri dhe më pas mund të jetë vazhduar edhe nga princi në formë vetëmbrojtje. Unë besoj që ka pasur dhunë midis tyre. Nga të dyja palët mendoj që ka pasur. Ajo çka kemi parë, gjithashtu Silvana, doli dhe videoja, e cila ku shikohet gjendja e rënduar Elis, që shtyn princin, që shprehet se më ke dhunuar babain, gjithashtu dhe akuza shumë të rënda bie ndaj princit ku ajo shprehet se ti je me 4 klasë shkollë dhe ke falsifikuar diplomën. Mendon se kjo gjë tani përveç se dëmton dhe reputacionin e princit, çfarë mendon pse Elia ka? Vërtet nuk e dëmton fare, është vërtet. Po pse Elia ka pranuar pra të martohej dhe të krijonte një familje me princin duke qenë se ai pastaj këto defektet që ajo e ka bënë. Ai martuar për hir diplomës, ëh, këtu quajm dashurinë gjën e parë, pastaj diploma dhe këto dalin brapa sepse çdo dashuri në fillimet të saj sigurisht që është e bukur, është e mirë, pastaj nuk merr parasysh. Nuk e shikon diplomën pra. Kto janë gjëra mbrapa, po mua më vjen keq për princin, meqense është bërë gjithë kjo xhurulldi. Pse këtu duhet nxjerrë këtë video, nëse e ka nxjerrë ai, se nuk jam e sigurt. Ti këtu po dëmton fëmin tënd, as ish bashortë, pra nuk po shish sepse ata janë zërisht bashkë përderisa nuk kanë firmosur një divorc, dhe asgjë tjetër përveç se fëmisë. Dhe kjo është e keqe, është dëmtimi i fëmisë që shikon skena të tilla. Po, që shikon skena të tilla dhe shumë reagime kanë ardhur edhe në rrjet në fakt kur e gjykonin edhe dononin shumë edhe veprimin e princit, i dilin në mbrojtje Elis dhe babait të saj. Ajo çka ne kemi parë gjithashtu që princi përgjatë këtyre kohëve është parë shumë herë në rrugë me partneren e tij Blerta Cilibashi, ndërsa Elia me të jatin. Dhe daljet, por mund të themi, daljet e princit nuk kanë qenë as pak të limituara, ai nisi dhe pushimet me partneren e tij të re, duke qenë që është ende në proces divorci me Elian. Mendoni se kjo mund të ketë qenë dhe shkaktarja pastaj e përplasjes, mund t'i ndjerë keq jati Elias për gjendjen që ajo mund të ketë kaluar për shkak se çfarë po bën princi me jetën e tij tashmë publikisht. Shikoj, unë pa dashur të gjykoj asnjërin palë, sepse nuk kemi asnjë gjë të sigurt deri në këtë moment. Mendoj se pas këtij debati, pas kësaj agravimi të situatës, shihet diçka shumë më e madhe. Nuk besoj që është thjesht një sherr, një konfrontim fizik dhe kaq, ka ndodhur në mënyrë impulsive, përderisa ka dalë videoja, kanë dalë deklarata, pastaj deklaratat janë hedhur poshtë sikur i kanë nxjerr policia dhe jo vetë princi. Mendoj që fshihen gjëra shumë të mëdha, mund të kenë lidhjen edhe me kujdestarinë e vajzës 3 vjeçare. Mund të ketë lidhje edhe me largimin e Elias nga pallati. Pra mund të ketë shumë gjëra që ne nuk i dimë në mënyrë absolute.
lutë që pse ka ardhur situata deri këtu dhe pse u bë publike. Po, për këtë pjesë ndalim pak tek pjesa që Elia qëndronte ende në Pallatin Mbretëror. Më parë, ditë më parë foli dhe avokati Princit në fakt më njëherë për programin këtu në RTS-je shqiptare, ku shpreh në fakt se përderisa agravoi dhe situata në përplasje fizike, ata kanë kërkuar tashmë që Elia ta lërë Pallatin Mbretëror, por ata do të sigurojnë asaj një banesë me qira dhe do t'ia paguajnë. Po. Vë dhe paguaj po Princi, gjithashtu dhe në gjatë në procesit e divorcit të kanë rënë një marveshje që Elia të marri disa pronësi. Pra Elia nuk do dali duar bosh nga kjo gjë, mund të themi, ama mendoni se kjo është stisur që ajo të largohet nga Pallati Mbretëror. Prandaj ndoshta ka qenë plani që në fillim, prandaj këto doja të shpreha për poshtë, çdo gjë që ka qenë plani që në fillim, sepse ndoshta duan të bëjnë diçka tjetër, ndoshta e dashura e re e princit do të futet në pallat, do të thonë mund të ketë jashtëzakonisht shumë gjëra, sepse tani që po e bëjmë një temë të tillë, më duket sikur po flas për njerëz të thjeshtë, random që mund të jetë çfarëdo lloj gjëja. Po një njerëz mund të themi të thjeshtë, ama kanë një lloj posti dhe një lloj pasurie, edhe një lloj divorci që nuk është aq i lehtë për tu bërë, le të themi. Prandaj ndoshta janë gjetur metoda të tilla publike për ta bërë situatën më të lehtë, por në këtë mënyrë mendoj që u bë akoma më e vështirë. Dhe është realisht është bërë më vështirë dhe nuk dihet ende, ama ajo çka shikohet është që Silvana, pse mendon se Princi arriti deri në atë pikë për t'i bërë dhe videon dhe për t'u publikuar? Dhe pse në fakt videoja me sa shmarrë së fundmi nuk është publikuar nga vetë Princi, por e kanë publikuar institucionet, policia shtetit, pasi ai ka shkuar të tapadis. Të videon kush e kishte bërë? E ka bërë Princi vetë. E ka bërë Princi vetë dhe e ka çuar. Për ta çuar në polici. Derisa ai e ka bërë për ta publikuar. Ama u bëri mbretëror shpresë se është ndjetur shumë zgjënjur nga institucionet sepse është publikuar pa lejen e tij dhe gjithashtu edhe deklarata pa lejen e tij. Ama reagimi erdhi shumë vonë, duhet të themi, videoja është bërë goxha virale dhe po qarkullon. Po pse mendon se e bëri këtë video? Për çfarë? Për tu vetë mbrojtur apo për tu lur imazhin e Elias? Se këtu tu ka pikë pyetje plot. Ka edhe për në gjykat, siç thonë vajza për fëmin, kush merr kujdes ta rinj, që me çdo të lloj të drejtë i takon nënës, kushdo që të jetë princi, nëna deri në nuk e di çfarë moshë i takon asaj. 18. Ta bëjnë luftë pasurie ma mërmëndja këtu. Ose kjo e dashur anusja, e re, princit, nuk e do Eljen aty, kanë qënë shoqe me sa dion? Di që kanë qënë, kanë pasur një mardhenë, se ka qënë fotografia për disa koshe qiftit. Do më thënë, ta janë i natën të brëndshme shumë që ne nuk i dim, ba u bërë publika akoma. Mund tjeti qka ma e thellë, thua ti që ne nuk po, e dim. Sidomos i natën i dy femrave me njëra tjetër, pa diskutim që ka gjëra akoma më të mëdhaja se këto që ne shikojmë. Dhe ajo çka është parë, unë kam thënë dhe më herët në fakt, deklarata e Elias në rrjetet sociale ku konfirmon të ndarjen, duke që ajo deri diku në mënyrë indirekte e shprehte se nuk dëshironte që familja saj të ndaj, pasi ajo vetë ka jetuar me prindër të ndarë. Nuk dëshironte që gjendja martesa saj të shkonte në këtë pikë edhe të ndaheshin dhe fëmia e tyre të rritej me prindër të ndarë, Geraldina. Dhe mbase kjo ka të bëjë shumë, ama unë si një studente e drejtësisë nuk do doja të përfshisha shumë emocionalisht, do doja të ecja më shumë me anën ligjore. Por për mua gjëja më e shëmtuar në gjithë këtë debat ka është fakti që ka ndodhur para vajzës. Dhe vajza është 3 vjeçare dhe madje edhe në video që është shumë e turpshme që videoja po qarkullon akoma, Elia shikohet në një gjendje shumë të rënduar emocionalisht. Ati e kupton sigurisht dhe që shqiptari çdo lloj gjëje bën në sy të fëmisë për të nxjerrë ose keq mamin ose babin dhe këtu janë edhe negativisht. Po, janë edhe gjyshrit në shumicën e rasteve që imponojnë fëmin babi është e keq, nëna është e keqe, edhe këto i bën çdo lloj gjë në sy të fëmisë. Pra për ta imponuar fëmin. Të përdoret një fëmijë 3 vjeçar për edhe është dhe çështi inati duke qenë se është parë që princi tashmë po jetonte jetën lirisht. Dhe pse në proces divorci, dhe pse pas kaq shumë situata zëra është në qarkullim, prap nuk duhet të sigurohet interesonte. Princi për hir të fëmisë mund ta kursente këtë lirinë kaq të madhe, këtë dashurinë e madhe që i pas ka dalë sot për hir të fëmisë, duhet ta kursente. Ka vende po, plot që ti mund të ishte pak mirë rezervuar. Ka mbajtur të fshehur që po e tregon. Po, mund të ishte pak mirë rezervuar. Në një moment divorci do ishte gjë shumë e mirë për ta kursyer të dashurinë e madhe. Mua vetë personalisht më ka rastisur princi së bashku me Blerin, dorë për dorë në Tiranë, në këmbë pas një pikë problemi të pashqetësuar nga syri janë publikut. Janë fotografuar, bashkë kanë bërë një udhtim, jo, më larë se kote fundit në Brezovic, kanë qënë së bashku, kanë postuar foto, do më thënë është bërë publike, tashmë afrimiteti që ata kanë me njëri tjetëri, me Blerë. Dhe justifikoj absolutisht dhunën, por dua të them që është pak e mirë kuptushme situata nga Elia dhe nga baba i saj, sepse flasim dhe për mentalitetin e Shqipërisë. Dhe tek ne mentaliteti është gjë e shenjtë.
nderi është gjë e shenjtë. Në momentin që një baba sheh ish dhëndrin e tij në këtë situatë dhe vajzën e tij me një gjendje të rëndë, pra ky më ketar është shumë të rënduar psikologjikisht dhe reagimi dhe përplasja. Nuk do doja ta justifikoja dhunën, sepse dhuna nuk justifikohet në asnjë lloj mënyre. Por që duke parë, domethënë, dhe faktorët e jashtëm që kanë ndikuar në situatën, mendoj që gjendja është akoma më e rënduar siç po e shohim ne. Edhe tradhtia nuk justifikohet. Absolutisht. Tradhtia normalisht nuk justifikohet. Tradhtia së fundmi është bërë vepër penale, dhuna ka qenë me kohë. Po, dhe ajo çka u pa dhe në fillim, në fakt është që fillimisht para se ai princi të konfirmonte ndarjen, u përfol më një herë për lidhjen me Blertën. Nga dy javë më pas të erdhi reagimi dhe konfirmimi të dyja palme dhe princi vazhdoi normalisht. Do ishte një habi e madhe sikur princi mos kishte dikë tjetër përveç se nusës vet, sepse ndodhur ndom, kjo deputet, kjo çdo lloj pozicioni që kanë nga 2-3 pal fëmijë, nga 2-3 pal gradë, do ishte një habi aq shumë e madhe për mua, nëse do thoshin që princi nuk kishte njerëz të dashur. Është bërë modë ose është bërë trend në vendin tonë. Që tashmë dhe, dhe gjëja më e bukur është se shkojnë te rreth, aty te shoqët, te shokët e ngushtë, te sekretarët e fotografisë. Flasim për një familje mbretërore dhe dim se si ndodhet. Ka disa rregulla, disa parime që ka disa parime dhe janë se, realisht. Nuk e ka pranë autoritetin e një familje, nuk ka ikur ajo familja mbretërore. Ai pushteti ka të rregullat e fortë. Të madhe për të pasur disa partnere, posti që kanë? Jo, më mërmëndi edhe supozojmë një fatorino është e modës pra sot. Ne shqiptarët e kemi ego tel me njëri tjetrin, ne un kam një të dashur dhe i duket një gjë aq e madhe sa s'ka. Është më e mirë thua, kam një nusë shumë të bukur dhe jam shumë rahat në shpinë time, dhe kam një të dashur, por të ne ndodhë kjo, të këtë gjithë shtresat. Dullët, mesatarë, me shumë... është për të ardhur keq, duhet themi, që e kanë humbur... është një trend një shumëtuar që po ndishe të rëndonë në pas një familje të shëndetshme. Familja mbretërore ka disa principe, disa regula shumë të repta të cilat duhet të zbatohen, si që është edhe për shumë mbretëresh Geraldina, që ka treguar historinë e saj në botë. Në më thënë, janë, ka treguar gjithashtu princesh Geraldina, që ka privuar veten e saj dhe në qëndrime, imagjinoj, po flasim për qëndrime, për veshje, imagjinoj, për diçka kaq të rëndësishme që një familja mbretërore duhet të ketë. Tmeshme, edhe ato... Ashtu mendon? Janë fakte, jo i mendoj, që i kanë nga më të... Po nuk janë ekspozuar, duke se në vëndin tonë, kjo u ekspozua, do me thënë. Dhe besoj që është një shumë shumë... E ekspozua, është një shumë i keq dhe për botën, dhe për imazhin që ne do kemi në rang global, se besoj që dhe nuk është çudi që dhe media të huaja të fillojnë tani nga nesër dhe të flasin për ne. Dhe më thënë një antireklam... Folën, për ndarjen e Prince Lekës dhe Elias në media të huaja u përfojnë, se përse që qifë mbretëror, sa do. Por, ajo le të themi çka unë personalisht vura re është që gjatë kohës që princi ka qenë në një rom në një lidhje martesë me Elien, dalet e tij publike kanë qenë kaq shumë të rralla dhe kaq shumë të pakta, duke qenë se Elien e kishte partneren e tij, kishte edhe emrin princesh, pra dalet e tyre kanë qenë shumë të pakta, ama me lidhjen e tij të re, dalet e tij u bën të palimitueshme dhe mendoni se ai ka gjetur dashurinë ose është çështje inati. Që ai nuk ka problem tashmë se në fillim mbaruan te postin që kishte. Absolutisht, po tani më sa duket nuk po intereson më asgjë, as te emri, as epiteti, as asnjë lloj gjëje. Domethënë unë mendoj që ka të bëjë dhe pjesa e inatit, xhelozisë, dëshira për të treguar që shikoj un jam shumë më mirë se ty pas ndarjes tonë. Pra mund të jenë gjitha kemi të bëjë me egon e një burri, sado është princ, është një burr. Po, dhe gjithashtu për t'u habitur ishte... Edhe nëse do ishte më keq, ai këtë tani për njërë të asaj, të unë jam shumë i lumtur, edhe nëse nuk do jetë. Po. Por që pasojat i vinë mbrapa dhe nuk ka një gjatë si gjatë shumë. Po, nuk dihet se çfarë do ndodhi më pas dhe me marrëdhënien, sepse kjo ishte një tronditje edhe për princin dhe për marrëdhënien e tij të re me fotografen. Prapë, dhe ishte një tronditje për të gjithë ne, ishte një tronditje imazhi, një shkundje imazhi për të gjithë ne, për gjithë publikun e gjerë, sepse nëse ato do donin të mos bëj publike, nuk do nuk bënin. Dhe avokati princi gjithashtu shprehur se në fakt si Elia, si princi të dy kishin arritur një konsensus pra një marrëveshje me njëri tjetrin për të pasur një divorc sa më normal, me komunikim, pa skandale, pa përplasje. Kjo pjesë kërkesa ishte bërë në datën 15 prill, pritej të ndodhte edhe divorci, që dy apalët të zgjidhnin me njëra tjetrën. Avokati në daljen tij publike që është bërë dhe sot në ditën e djeshme në emision, këtu në RTS, ka thënë që do i kaloj disa prona Elias, do i siguroj asaj një të ardhme të mirë,
gjithashtu mund të largohet nga pallati, do i sigurohet një banesë tjetër, domethënë do. Sepse ajo mban zgjidhje martese dhe nuk është habi as çudi që të ketë një zgjidhje martese të një çifti, por jo pa ndodhur ky skandal që ndodhi. Gjithashtu kjo ishte e tepërt. Diçka që mbledhet të theksoi në fakt dhe neve na erdhi keq. Gazetarja jetë shqiptare, njoftoi, mori në telefon, kontaktoi Amozarin, vllain e Elis, për të folur edhe për të dhënë një koment rreth kësaj situate. Ama fatkeqësisht ai nuk e dinte çfarë kishte ndodhur, ai e zbulon për herë të parë këtu tek ne dhe pyetja e tij, sepse ai mendoi se u komunikua për të folur rreth divorcit, ama nuk e dinte që kishte pasur një përplasje fizike për shkak se ai ndodhej në Prishtinë me xhirime. Tregon shumë fakti që media e merr vesh para familjarëve, pra ndoshta është thjesht një show, diçka e sajuar për të. Dhe reagimi i tij në rrjetet sociale ishte thjesht fjala e Prishtinë. Duke që edhe ati vinte keq për këtë gjë. Më shumë kam reaguar unë në rrjetet mia sociale. Po, duhet ta theksojmë dhe këtë që edhe në rrjetet sociale kanë ardhur shumë reagime edhe nga personazhe të njohur. Kemi pasur edhe kontarin e njohur Ilg Doda, mos gaboj, që reagoi duke i hedhur fine printit për atë për videon që kishte publikuar. Ama burri mbretëror tashmë ka thënë që videoja nuk është publikuar nga princi dhe pse deri diku nuk mendoi se ai nuk ka faj, sepse ti ja ke dorëzuar institucionit. Reagimi u bë pas disa orësh ku u pa që komentet në publikun e gjerë ishin negative, sepse një video absolutisht nuk duhet kishte dalë. Deklarata le të kemi pafund, fjalë nga të dyja palët le të kishte pafund, po të paktën të mos kishte një video të tillë që të dyja palët të ishin në këtë situatë kaq të vështirë. A ludohet mendohet që princi e ka bërë atë video për ta pasur si një provë, për ta shfaqur më pas tek policia, domethënë për ta pasur shiko, një provë edhe për në gjykatë dhe jo për ta bërë këtë pjesë publike. Dhe këtu më pas aludohet që mund të ketë pasur faj edhe policia e shtetit që ka bërë atë publike, po përderisa ajo është realizuar si video, si material, domethënë do dilte. Do dilte në një mënyrë ose në një tjetër. Në moment që një video e tillë të jetë provë në një proces gjyqësor, një video e bërë pa konsensusin e të dyja palëve, nuk lejohet. Duke parë dhe gjendjen e rënduar psikologjike të Elis, nuk ishte asnjë lloj që për shembull të ishte shmangur fytyra, imazhi apo të ishte regjistruar vetëm zëri. Ishte një video plot dhe një video e tillë në asnjë lloj mënyre nuk mund të jetë provë në procesin gjyqësor, është automatikisht e pavlefshme me ligjet tona. Dhe Silvana, duhet thimi edhe këtë që edhe me këtë video ndëri diku për egon një mashkulli, sa i atë video e ka publikuar ose e ka bërë për të reguar që mua më dhunon ish partnerja, se ndëri diku shikohen dhe pak reagimet e ti, lëvizjet e trupit që duke e shtyrë Elia dhe i ndëri diku. Mua më bëri për shtypi, por Elia i tha që babaj im të kam vajtur me bukë. Dhe kjo ishte një deklaratë rëndë. Tani kjo pasuri ka që madhe që ka princi dhe ta mbaj me baje saj me bukë. Po, për këtë, çfarë ka dashur thotë, sepse Elia e shikon të deri diku që princi po ja bën të videon, se është parë në momente, se video nuk donin ta tregonim edhe për hir të situatës së rënduar, nuk donin ta shfaqnim këtu në LED. I ka thënë gjithashtu që po, ajo shikon të që videoja po bëhej. Ti ke shkollimin, ti nuk e shkolluar, baba im të ka mbajtur ty me bukë, kjo është diçka tipike e shqiptarëve që pas divorcit i nxirrin të gjitha sheshit dhe nuk i intereson qoftë personi që ka përballë është babai i fëmijës. Mendohet se tani natë sipër degrad don situata. Babai i fëmijës nuk shkon të dhënoj, as nuk shkon të bëjë skandale në shtëpi. Absolutisht, unë ashtu si kundërpërgjigjesh duke rënë në të njëjtin nivel me atë. Ti çfarë do lloj gjëje të të bëjnë ti të rruash nivelin tënd nëse ai ka qenë edukimi dhe shkollim. Do ishte shumë mirë nëse njeriu do ta kishte atë qetësia të madhe në tru sa mos të reagojë edhe ti edhe unë ka ashtu të reagoj. Ne jemi personazhe publike. Të ruash do ta të qetësia atë personazhe dhe deri diku e kuptoj. Pretendohen ti je role model, pretendohen ti je shembulli, modeli dhe nuk mund të justifikoj me fakt që ishte impulsiviteti. Hajde pra tani vzihemi këtu në studio të gjithë bashkë se është impulsiviteti. Ne kur kemi zgjedhur të vëmë fytyrën tonë në televizor, ka disa rregulla që duhet të respektojnë edhe në mënyrë kategorike. Edhe në televizion ndonse zihesh, nuk ke kaq paqësorë me të gjithë. Nuk ka ndodhur. Mua ju ka ndodhur shumë personazhe me të tjerë. Por nuk ka kaluar në agravim edhe në sherr fizik apo jo? Po. Te un po. Dhe të xhirohet. Te un po. Po ta ka për shumë nga unë, po ka ndodhur, pra është këtu 15 vjetë për para në show televizim, po kjo zë thotë që unë jam edhe në ditën e përditshme, ashtu po ndodhë, të është situata, nuk i largohë. Është situata, a situata të tyre shumë delikate. Me faktin që ndodhë, nuk duhet a justifikoj absolutisht me faktin që ndodhë dhe pas taj bëhet publike. Komentet, faktën, dalin pak të komentet, kanë qënë të gjitha kritika ndaj princit, ndaj mënyrës se si ai ka bërë videon, ndaj qasjes, gjithashtu edhe akuzave që ai ka hedhur për ishvirin, pra deri diku dhe shumë dhe nuk e besojnë. Nuk besojnë që kanë qenë ata që e kanë nisur
Sherry, për mendoj se ka qenë princi ai që mund të ketë agravuar në debatin që ata mund të kenë pasur. Pra, janë të gjithë janë në mbrojtje të Elias dhe të babait të saj. Me sa kam lexuar dhe unë rjet në përkomentet, kudo në rrjetet sociale, në media që flitet, shqiptarët më shumë po i vendosin fajin pikërisht princit, domethënë, për sa i përket situatës. Ja, vendosin fajin sepse edhe dënojnë për faktin që ai ka nisur romancën e re. Neve shqiptarët nuk e falim kollaj tradhtin apo jo Silvana. Kjo është kryesorja më vërmendja. Nuk e falim kollaj tradhtin dhe ai që duam. Jo vetëm tek ta, po tek çdo personazh tjetër. Elias ka bërë shumë pak, sepse kisha unë do kisha bërë një skandal më të madh, kjo është e sigurt. U trahton të burri im, seriozisht, nuk e logjikoj dot fare. Unë nuk jam prodhun në skur, larg qoftë se kam dy fëmijë. Po të trahtoj, ti akoma nuk je divorcuar. Dhe të dalë dorë për dorë dhe të më vinë në shtëpi për të takuar fëmijën, kur shumë mirë mund ta kërkosh, të ulesh në kafe në një ambient tjetër. Domethënë ti shkosh tjetër në shtëpi, bësh dhe video dhe të zihesh, kjo është e tepërt. Edhe ta trahtosh, e kupton? Unë mendoj që ignorimi i vret njerëzit më mirë se gjitha. A po, jemi njerëz me gjak. Po, jemi shqiptarë. Jemi gjak shqiptarë. Nuk tolerojmë dot, unë mendoj se deri diku edhe Elia mbajti mjaftueshëm. Jo, jam plotësisht nga pala e Elias, jam komplet kundër çdo gjëje që ka bë princi dhe duke i vënë vulën me pjesën e videos që ishte një gjë skandaloze për mendimin tim, por prap nuk e justifikon faktin që agravoj situata ashtu, sepse nëse ti shikon që pala tjetër po përpiqet ta çojë situatën më tej dhe ta bëj më serioze, të paktën tërhiqu ti, domethënë vetmja gjë që ti ke në dorë të bësh është të tërhiqesh. Mendoj se kjo është reagimi i pallatit mbretëror që në këtë moment asnjëra nga palët nuk ka menduar për fëmijën, ajo që një ditë do rritet dhe do ketë këto video, pamje. Në material ishte pjesa e babait Elias që mundoi që ta tërhiqte vajzën e tij duke i thënë shpesh herë me një tonalitet. Nuk është i ati, nuk është i ati, është më duket se Margjedoni. I ati zbret nga shkallët, me sa shpar në video, dhe ka dhe sendin e drurit që supozohet që ka thënë princi se më ka dhunuar. Nuk dihet tamam, por gjithsesi. E kë princi nuk kishte mundësi të shkonte në një spital privat pa e bërë kaq të madhe. Po shkojnë në shtet për ta bërë një bujë akoma më të madhe. Është edhe kjo, janë disa veprime që duket se janë tendencioze, mendon. Inshallah ngrihen follow të saj dashurës princit se fotografet ketë pak punë, se kështu i bie me logjikën më thjeshtë, e kupton? Bëjë këtë skandal. Kjo mbetet për tu parë tashmë se çfarë do ndodhi mbrapa, në reagim nuk dihen bazën nga princi vet, besojmë që situata të qetësohet dhe gjithë gjendja të mos qetësohet. Ai është një personazh që ka ndashur me vite dhe u ma marr mendja që do ta duan gjithmonë. Çfarëdo që të bëj princi, nuk do ketë meritën e Elias asnjëherë në publik, as në njerëzit që e duan. Nuk do m'pëlqente kurrë që një femër të jetë në pozicionin e Elias, aq e rënduar psikologjikisht në një gjendje aq të keqe që duket dhe qartazi në video që është jashtëzakonisht e rënduar dhe shumë keq, nuk u t'ja uroja asnjë femre, jo më një femër që ka qenë shembull për gjithë ne. Sara, Silvana, Angeli, falenderoj shumë për këtë bisedë që zhvilluam së bashku. Ju pres sërish herë tjetër me një temë akoma dhe më interesante dhe më të bukur, mos të flasim për një gjë kaq të tem të sikletshme. Po. E pra të dashur miq, kemi mbërritur në fund të programit për ditën e sotme. Bash do të jemi sërish nesër në të njëjtin orar, në të njëjtin televizion, me mua Krisen duke u pritur këtu në të njëjtin stacion. Dhe mos harroni që ndroni në ekranin e radio televizionit shqiptar. Deri atëherë, mirupafshim.